Atëherë, përshëndetje për juve të gjithë dhe në veçanëri për mediat që kanë zgjedhur të përcjellin aktivitetin tonë, cili është një aksion simbolik sot para zyrës së Bashkimit Evropian këtu në Prishtinë. Ne jemi një grup i qytetarëve të thjeshtë të Kosovës, një grup shoqëror jo formal, të cilët jemi të shqetësuar me gjendjen në Kosovë sa i përket temës së liberalizimit të vizave, me izolimin dhe me problemin e çështjes me të cilën përballen qytetarët të Kosovës tash e vitet e tëra, me pamundësinë për të lëvizur më tutje. Kjo është një barrë rënd të cilët qytetarët e Kosovës mund ta mbajnë më mbi supe dhe ne kemi zgjedhur këtë formë për ta kundërshtuar dhe jemi këtu për të përcjellur një mesazh për vendimarrësit e Bashkimit Evropian përmes zyrës së tyre në Prishtinë, për t'ju thënë se kjo është një çësje diskriminuese, jo e drejtë dhe raciste ndaj qytetarëve të Kosovës dhe ju bëjmë thirrje që kjo kësaj çësje t'i vijë fundi. Në kohën kur e gjithë bota demokratike po proteston kundër racizmit institucional, kundër racizmit, edhe ne duhet kujtojmë se jemi viktimë e racizmit institucional të Bashkimit Evropian. Qytetarët e Republikës së Kosovës ngrisin zërin kundër këtij racizmit të institucioneve të Bashkimit Evropian të ushtruar ndaj qytetarëve të Kosovës. Procesi liberalizimit të vizave për Kosovën ka filluar tash shumë vite dhe është karakterizuar në vazhdimësi me kriteret të padrejta, të cilat me gjithat janë plotësuar dhe kriteret të cilat nuk kanë vletur edhe për shtetet të tjera që kanë probleme edhe më të mëdha, qoftë politike apo dhe me sundimin e ligjit, për të cilat e gëzojnë të drejtën e lëvizjes së lirë tash e një kohë të gjatë. Jemi këtu, do të thonë, për kundërshtuar këtë çësje dhe izolimi i Kosovës është një prej pasojave më të rënda, do më thonë, ky izolim mund cilë pasoja të pa parashikushme për qytetarët të Kosovës e në veçanti për rinin e saj. Liria e lëvizjes është një drejt fundamentale të cilën shtetet e Bashkimit Evropian e kanë garantuar për shumë, për gjitha shtetet e Evropës dhe për te i saj, për kjo e drejt i është muhuar deri më thash qytetarëve të Kosovës. Kjo është e papranueshme për neve dhe këtë dhe tani më e padurueshme dhe do ta kundërshtojmë ashtu siç thotë edhe prap. Siç mund të shihni këtu janë Kosovo Can Breathe, quhet edhe grupi jonë formal dhe kjo është motoja e këtij aktiviteti sepse tash shumë vite Kosova nuk mund të marrë frymë nga racizmi i ushtruar nga institucionet e Bashkimit Evropian ndaj qytetarëve të Kosovës. Tani ne do të përfurojmë një simbolik ku do të ulemi në rresht për të demonstruar pritjen e mundimshme dhe të dhimshme të qytetarëve të Kosovës para ambasadave të shteteve të Bashkimit Evropian. Ju faleminderit.
atëherë mund të rritini. Faleminderit. Gjithë për gjithmore me qashna të kundinë në atëmë, në tëtë me vazhdoj të kjitje, në sëmë të bakon një të të rritë në atëmë të tjera, të të rritë të të rritë të të rritë në atëmë, para të në të rritë të të rritë. Ndryqim apo? Ndryqim në pika të shkurta, nuk kemi live. Në pika të shkurta na prezenton simbolikën e kësaj proteste, ju një mundemi me këtë proteste. Valsa ta putem în